Qa djeg Selini, se Selini po vjen këtu. Pra, se është shumë gocë Ore, Selini vjen këtu, ty për qa djeg, valla që e përmend. Vjen keq kur digjet nga ty. Ore, a, po vjen, a, po. Bravo, pra, do me thënë, ti ke hallin tim, jo, se po digjet Selini nga unë. Që shfrytëzon. Kaq. Po s'të lënë, valla. Po veç, po veç ti për tetë, po për tetë njeri. Po pra, po këtu isha unë, kisha i orë këtu. Thash pra, Erdhi, mori, erdhi Baby G-a, u mor me Baby G-n, miri, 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 Doje mbështetje. Tashti, iku Baby G-a, tha, ama, ka ik Selini, ta ka mor Gimbo. Jo, ta ka mor Gimbo, jo. Jo, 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 jo. Po, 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 a mashtrus, a mashtrus, a mashtrus. Je xhelos se po bonte muhabet me ate. Edhe ti po dilje ta ruje. Po. Pse bëhesh pis se burr, shi, i mush menje tani Selinit, që unë du me fut xixa gjoja me kë rri ajo. Ajo rri me mu, rri me Gjimbon, rri me gjithë. Ajo bën muhabet me gjithë. E vetëm ti që shkon e run nga mrapa, nga xhelozia e madhe. Unë thash, nuk e di ç'a do, do mbështetja, ke pëlqima, ku di unë a. Unë s'di si ta quaj. Nuk di ta lozi mos ka ç'a të lozi mos. 50 vjeç, debat s'bën dot. Argumenta s'ke. Lorea t'iku, Lorna t'iku, Angelo do t'iku. Unë s'e di ç'a do bësh këtu ti më. Do dalësh flasësh para kamerës. Ose do i thush Tanit faleminderit Tani që ekziston që vjen mbrapa dhe më jep pak vëmendje. Edhe atë kur e kam kuptuar atë që as unë s'hy më në punë edhe mirë Po aq orë Tan, ai ty duhet të falenderoj nga mëngjesi n'darkë që ti i ke jep vëmendje dhe biles ke bë ti gabim.